Qyteti i Prizrenit dallohet me trashëgimi të pasur historike dhe kulturore, e këtë e bëjnë edhe më të veçantë urat e vjetra e të reja të këtij qyteti i cili dallohet. Ura e vjetër e gurit në Prizren është një monument i trashëgimisë kulturore në Prizren, ura e cila gjendet në qendër të qytetit të vjetër, përmes të cilës kalon lumi i Bardhë. Në anën lindore të saj gjendet ura e Arastës, kurse në anën perëndimore gjendet ura e Naletit. Në bazë të materialit, stilit, teknikës së ndërtimit, supozohet se ura është ndërtuar kah fundi i shekullit të 15 ose në fillim të shekullit 16. Ura e Arastës është ndërtuar në shekullin e 17 dhe ndodhet në qendër të qytetit. Dikur ishte pjesë e tregut të mbuluar. Në të dyja anët e urës së mbi lum kishte lokale të ndryshme si argjentari, dyqan për shitjen e armëve, gurëve të çmuar, ura e vjetër në grykën e Lumbardhit e cila u ndërtua në fund të shekullit 15. Llogaritet që është ndërtuar në të njëjtën kohë kur me urën e gurit në qendër të qytetit, e cila është ura e vjetër në grykën e Lumbardhit, e cila shtrihet në pjesën verilindore të Prizrenit, gjegjësisht 5 kilometra larg. Ura e Marashit, po ashtu është një monument i trashëgimisë kulturore që gjendet në qytetin e Prizrenit. Ura e Naletit ndodhet nën urën e Gurit, ku dikur ishte një lugë druri përmes së të cilit kalonte uji në anën e tjetër të qytetit. Pranë tij u vu edhe një trarë druri për të kaluar njerëzit. Ura e Tabakhanës u ndërtua në vitin 1513 nga Suzi Çelebiu, prandaj edhe njihet si Ura e Suzi Çelebiut, e cila gjendet pranë xhamisë së Suzit. Kjo urë shërbente për lidhjen e qytetarëve të kësaj lagje me lagjet e tjera të qytetit. Urat e Prizrenit janë më shumë se sa struktura arkitektonike, ato janë simbole të bashkimit, historisë dhe bukurisë së qytetit. Duke lidhur brigjet e Lumbardhit, urat mishërojnë harmoninë mes kulturave dhe kohrave, ndërsa shërbejnë si pikë takimi për qytetarët dhe vizitorët. Çdo gur dhe hark i tyre flet për traditën e pasur dhe shpirtin mikpritës të Prizrenit, që krijon një lidhje të përhershme mes së shkuarës dhe së ardhmes. Ndërto me prodhime vendore.